A që për qa bydhë budala që drejqit? U ka ma dhe të vjetët gjoj porte tua. Hidhu të shpëtojmë. Na qave kokën, na qave. Fodhja t'ju. Ha me hidhu. Hidhu, hidhu. Ha me hidhu. Jo, more. Ashtu, a? E po kaj sa pëshdëmbin, nuk kam për të hedhur. Qelpësir, maskara, kurvar.